Një komunikim normal politik, apo është diçka shumë serioze dhe një akuzë që ngërthen për brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës një faj për organizim edhe në përmasa kriminale? Cila është përgjigja juaj? Jo, do të me, parimisht, le të themi, ju edhe publiku e ka pa mënyrën se si njerëz kanë lirin me komuniku me zveti. Karshi secilit edhe secili me secilin nuk ka limite dhe nuk ka kufizime, nuk ka rol edhe pozicion ku njerëzit nuk e shprehin mendimin deri në terma që ju e përmenë. Deri në terma janë të lirë me përmen, me përshkru, me dhonë mendimin e vetë, me dhonë qëndrimin e vetë politik. Aja që mu s'më ka pëlqy është mënyra e shkaktimit këti pozicioni politik, për mos me i dhonë terma tjerë, edhe forma, edhe mënyra dhe forma, sepse komunikimi i brendshëm. Publikimi apo çfarë? Apo çështja e brendshme e komunikimit? Dëgjoj, ne jemi të vetëdijshëm kur shkruajmë, ne jemi të vetëdijshëm që jemi të predispozuar me ekspozu gjithmonë publikut. Publikut. Kështu që ne në LDK s'po e ki po kërkon nuk përmendet terma të ndytë, sikur që kanë ra WhatsAppat edhe rrjeti brendshëm i VV-s dhe edhe i partive tjera. Ju dini, këtë VV-ja ka është shkërmoq për një term në komunikim të brendshëm. Keni fjalën për më herët me zonjën Aida Dërguti dhe me dy pikpyetjet e Dukagjin Goranit. Po, po dhe, si do të qoftë. Ne edhe më qenë ata, se VV-ja s'u shkërmoq, zoti. Po, sa është më rëndësi tash, po më rëndësi është kanë qenë situata e ki pas një pozicion edhe ma ne ka ndodhur diçka. Te na edhe në komunikim të brendshëm jena të njëjtë, komunikimi jonë është me konsiderat. Po, a nuk flet kjo? Por ajo që mu, jo, ajo që mu për mu është e që duhet mrena mu diskutu, duhet mu diskutu edhe në detaje, por natyrisht raport me zhvillime tjera, me procese tjera dhe me publikun, duhet mu sjell përgjegjshëm gjithmonë. Dhe kjo është ajo që LDK-s i jep kulturën e debatit në brendshëm. O kjo debat i brendshëm. Ne edhe në terma tillë, edhe në nivel tillë të komunikimit e kemi pas edhe këtë mbledhje që s'më keni pasqyru veç mu. A, Se do është një mi fotografi mi nxjerr mos më gjetë mu. Kështu që Beage regjia ju ka pas problem me gjetë një fotografi pa mu në kohën kur LDK regjia nuk ka problem për arsye se ty të ka këtu live. Po dhe, për 35 vjetë në LDK nuk ka kohë moment.